Disa vatra zjarri u shënuan gjatorve të pasdites duke shkrumbuar plotësisht disa 10 hektar me pyje. Në Vlorë, flakët e zjarrit përfshin një sipërfaqe të konsiderueshme në afërsi të fshatit Shashic. Për pasoj u doj një sipërfaqe të konsiderueshme me shkure, por fatmirësisht zjarri nuk rrezikoi për asnjë moment banesat. Për shuarjen e flakëve u desh ndërhyrja e forcave zjarrfikse. Ndërkaq në Korç, flakët përfshin një pyll me pisha mbi fshatin Zemblak. Flakët u favorizuan nga era dhe përpasoi u dogjën disa hektar me pyje. Në pamundësi të ndërhyrjes së forcave zjarrfikse, ishin vetë banorët e zonës që u përfshin në aksion për shuarjen e flakëve. Shkaqet e zjarrit janë të paqarta. Ndërkaq një zjarr i fuqishëm u regjistrua në orët e mbrëmjes në Pogradec. Zjarri u shënua në afërsi të zonës së njohur si Lumi Terhan, ku u dogjën rreth 3 hektar me pisha.